islami, ose hoxhallarët, kanë qenë pjesa më e rëndësishme, jo e rëndësishme, se pak është e rëndësishme. Muslimanët kanë qenë në pjesa më e rëndësishme, ose të them, 100% fetarët, ose muslimanët, shqiptarë, janë kyçën në problemet e ndryshimeve të mëdha që ndodhen nga viti 1878 e këndej. Deri më sot. Kur themi hoxhallarët, se ne kemi pasur hoxhallarë dhe dietar shkencëtar të ndryshëm, por që fatkeqësisht ne nuk e dimë. Arsyeja është se sulmi që i bëhet hoxhallarëve, një shembull do ta bëj nga një mik i imi, Ramadan Mosliu, njërë pas, në Shqipëri dhe resa ishëm, një debat me to, më tha, Muhammed, a si me ndonë, thë tjetë, ku janë, thë ata, ata shkrimtar, ata profesor, ata dietar, musliman, u shifi, edhe po me nëmëron mund gjitha ta në të krishterët ortodoks edhe katolik, elitat tona shqiptare, të shekullit 20, kush kanë qenë edhe rilindasit në numër më të mëdhaj të krishterët. Pash po, është problemi i ynë shqiptar që ne nuk e kemi shkru historinë tonë. Problemi është se ne nuk e kemi shkru historinë tonë vlajdashër. Me 1912-ën, shqiptarët gdhin u zgjuan analfabet gjithë. Muslimanët, cilët ne ishim 82% kemi qenë musliman, dhe besoj që kjo numër është edhe sot, ndonë se flitet për shifrat të tjera, por si do që tjetë, kjo numër i madhë i muslimanëve, shkrimin, por edhe krishterët, shkrimi e tyre ishte me shkronja arabe. Dhe gazetet shkruheshin me shkronja arabe. Edhe një ditë kur gdhihim, nuk ka gazeta me shkronja arabe, por me shkronja latine. Dhe normalisht, elitat o gjallarët nuk dinin se çka po ndodhë. Edhe dikush tjetër e mori të nashkru neve historinë. Dhe ai tjetëri e kishte disa korniza, për cilat nuk do duhet të diskutohet për shkrimtarët, për elitat shkencorit të popullit tonë edhe për hoxhallarët. 1912-ta bënë një ndryshim shumë të madhë me tërheqen e shtetit Osman, ne ngellëm jetim, ne shqiptarët, se edhe katolikët, edhe ortodoksët në shtetje e kishin në Turqit, ne kemi shumë argumente prej vetë ortodoksëve dhe katolikëve që thonin që ne duhet me mbështetën me Osmanët. Kështu mendonte edhe Gjeshfishtja, kështu mendonte edhe Ndremjeda, edhe pse ishte Arbresh, edhe të tjerët, se ata e dinin fort mirë se Evropa çfarë don, dhe sidomos çfarë don sërbët. Dhe fatkeqësisht historinë tonë e shkruajtën sërbët dhe grekët. Dhe normalisht që shqiptarët nuk kishin hoxhallar të denjë, si pas tyre, nuk kishin elita dhe intelektual të denjë të mërfilë të shqiptarë. Por gjithë ata pas kanë qenën tradhtarë të kombit. Ashtu në umësu në përshkolla. Dhe nuk vonoj shumë, erdhe komunizmi. Dhe komunizmi kishte komplet një qasje tjetër ndaj botës dhe ndaj ne shqiptarëve. Proletar të gjitha vendeve bashkohuni. Ortodoksët, të cilët baza e tyne ishte në Rusi, ata nëse kishin për bazë zhvillimin e tyne në përmjet të fesë të tyre ortodoksizmit, tash kalun kufit nga harta, geografia e ortodoksve, kalun në një sulm global proletar të gjitha vendeve bashkohuni. Do me thonën pretendimet ruse shkun edhe në Amerikën Latine, edhe në Azinë, e largët edhe në gjdo vend të botës. Edhe tash, ne Shqipëria, vogël shqiptarët e vegjël që ishëm, ne
për të tregu se jemi tash komunist, gjo që zdinim fare që ka është komunizmi, atëhere do të adhunojmë, ne kënd do të adhunojmë, do të adhunojmë fetarin, për cilin fetar, muslimanin. Se katolikët ishin pak, ortodoksët ishin pak, edhe kush do të dhunojnë muslimanin. Prandaj, këtu është edhe filli i problemit tonë shqiptar.